Po nuk e di, nuk e di fare se si funksionon GoFund, se unë s'kam pas ndonjëherë GoFund, me thonë drejtën. GoFundin në hapë, s'është problem, e vje Se kam pas nevojë më përpara për GoFund edhe hajtë se e di se si funksionon. E, Ose kam qenë aktive ose i kam gjujt dikujt tjetër në GoFund. Po pra, ti e ven objektivin, sa lek duhen, e që halli ke, i nxjerr, i vërteton, i bën, ku di unë. Edhe ku hapet? Hapet me llogari, ku di unë se mos kam hap në GoFundun. As unë s'kam hap asnjëherë, për ne po pyes. Do lekët me çdo biçi. Jo, se ka i smunje tjetër. Jo, plak, jo, se s'ka lidhje sa ignorant që janë. E shikon, prandaj s'du me hap GoFund, se direkt ke më shumë komente negative dhe ignorant se sa njerëz tamam. Po, për të bë bëhen, më shtëpia është lek sa duhen ty ti bëjnë, po puna është njerëz besojnë, Se njerëz këto nuk e din tamam, është i çështje anemie, dobësie që unë nuk bëj dot asnjë gjë. Nuk është se më përpara kam qenë shumë mirë me shnetin, jo, po thjesht tani kam rënë fare, domethënë. Tash i fal vetë, lale se s'di gjë, unë tash i fol ju vetë njerëz nëse do me bënë gjë. LGBT si hapet. Po do ta hap, do ta hap, po nuk e di. Ama ju i jepni Suadës lek kot më shku në Dubai për shefës, më jepni mu tani që jam e pamundur. A çat bythën ignoranta, kot më Ka kot. për hallin tënd, mos e merr me punë të tjerëve. Po shko plak ato i çojnë për shef, edhe s'po i çokan për diçka që mua më duhen për momentin. Nuk e di, shive vetë. Ha, Flori, që bone? Mira, si kalove? Për i zoti. Se di që të thom. Hik. Idiot. Të rëgoj janë njerëz se që qalli ke. Hajde grupi ta marrim këtë lojën, edhe një minutë lojë kam. Ta tadin karë në zemër, nuk ta merr njëri seriozisht. Ja, edhe ai menaxheri im thot, a do të shkoj tani më unë edhe qesh. Ka një natë se hapun GoFund, po do ta hap vetë, mos se s'un plas, jo. Po E ka zemër, edhe do shumë të aty. kanë hall me panicicë në i bëth këta, se marrin seriozisht. Bravo, Ta pas, tamam. ta pas organizova, kupton, jo se ka hall me rëp shtëpi, kështu sikur më ka thonë. Tash unë se di që është e vërtet, po sikur më ka thonë me letra se më zorrit sa, se unë si kuptoj mirë. Po është e smut me rëp shtëpi për qenë. Po GoFundi është për shumë gjëra edhe është fiks për mua. Për shembull, unë kam pyetur se hap GoFundi, po se kam hap. Se s'kam ditur me hap për gjë. Ku ishe 7 ditë se s'u duke fare. Po isha në spital, që do të isha në spital aty unë me të kalume, të kalume, të kalume, vetëm të kalume thonë se s'të gjë tjetër, jo. Kjo gjë, jo se kalume, kalume, po ta gjyra njëri në 50 euro, në 100 euro. Që do të Ah, do me të ke çu 100 euro. Si shive nana. Ko dien ku ka burrin o vlla, ç'a përzini mu, kujdes, kujdes, ç'të bën? Po ç'a lidhje ka burri? Pse ç'a është burri superhero? Po ç'a nuk ka burri. E ka vlla se njerëzit kanë ora, ashtu si të më poti mu ka 1 milion euro ora, e ka gjysmë milion euro. Ku ka burrin? Që të bëj burri? Po gës, hadi euro, bëllqim. Hadi euro, futu pak në dritare. Ik se ajo është legen, ajo është tamam bythqim, ai s'bën asnjë gjë. Ai vetëm merr për vete. Po gës. E, Arë karë se jam të dheja i shifsha rob, as VC s'më le. e, po si me e bo? Ai është E, o zemër, se mirë E kam pyet, e kam pyet, kam fshi numrin plak. Kare, pusho herë. Se të me qenë serioze, njëre ka këto, mos rritu bo si karagjoze, kur ke all me i gjonat më tamam. Më rritu bo ha, i, ha, unë di se që i karrelloti. Po i ka se hap vetë se s'un plas, po thjesht ideja që nuk të ndihmon me e Po hap. fol kështu oj debile drejt se di unë që ke kokën lart, po ngjo tash këtu se na çave trapin, ngjo kur fol ky se i shive rob. Edhe Ke hall i vajz, kur ke hall të bon, 3-4 herë. E di si thot populli, dhies gjë bosur bishtin për pjetë, po ngjoj shifsha rob. Hare. A di si është puna, këtu do të bëhen 3-4 vetë. Unë për shemb kam audiencë. Gresa ka, do të jeni një dy tjerë që janë njerëz serioz, se kanë edhe shoqëni të fortë, që mundohen me të një mundi për shembull, se bëhen me vërtet me të një Ja, mundi. një sekond se jam VC, kur dal 10 se dal të diskutojmë. A po mos tall kanë se ka hall me vërtet Po me familje se jam VC o Ja, kar, shiko do me pak, kap kamerën live i shifsha rob na. Po tash O zoti madh, kujt i thush? Po prej e shifsha rob. Na, jam të dhe o kar. Shko te Chat GPT, po sa më shkuar ke Chat GPT Jo, se unë jam të dhe, po ik të marroj mutin e të marr. Se Se ma ngjasi hap mua. fire, se nuk kam nevojë mu lodh fare se ma hap ky direkt. Kush? Jo, ma hap ti edhe bëj ti share tek Po, live jo. Er pash, ka kalofsh mirë. U mirë që po ta hap, po puna që do mbledh, një lesh kaj do mbledh aty. O lale, lale, do organizim GoFund, Mirë, ma thjesht ta kem aktiv. E ti do 17.000 euro, sa më ki thonë mu? E, Po për 17.000 ato, ato duan letra e kështu, unë po them gjatë kësaj kohe. 17.000 euro tani, me dhonë kush 17.000 euro, një bëj llap mbyll një liqos. I kam bo thirrë. Një pi pythën, i ras kari mren, s'ma kari fare. Pse të bën pësqimën se le shiva erat, e? E shiko tash, unë do ta hap. Pastaj ju thjesht le ta hapim një herë. Pastaj do ju ua shpjegoj fiks. Se tash është ora 11, tash nuk do rrit Po, të çfarë- flas çfarë rritu për po? GoFundin, se është diçka prit pak, është diçka më e gjatë se kaq. E, Ali që, Ali që rritë të bon. Unë rritë pa Që të hap të shi. mesazhet, mesazhin privat mos më ka shkruar Ledion Liço. Po që më duhet GoFundMe, më duhet. Edhe që do ta hap, do ta hap. Po shoku, jo mos me desh me ja bë lek, ja bëjnë pse që nana më ka i smunje rëp shtëpi. Po tregoja më budallaq, se s'ka ndonjë gjë. I se ma ngatrojnë kot më kot. Po që gatroj me zemër, po tregoja se ata kanë shumë Shiko femra. tash ja u shpjegoj, tash unë jam anemike. Po nuk është anemie thjesht, domethënë se nuk e din këto se çfarë është fiks. Prandaj po ju them anemike sepse i përfshin gjitha. Dhe nuk kam fuqi për të bërë asgjë. Tani që jam edhe në këtë shtatzani, e kam akoma dhe më të vështirë. Këto janë, domethënë këto dyja nuk më lën hapësirë të, për shembull, janë gratë e tjera nuk e kam problem, unë e kam shumë problem. Janë femrat e tjera, nuk po them se jam shtatzan unë, wow, gjitha femrat janë shtatzan. Po them që është e ndërlidhur edhe me komplikacionet e mia shëndetësore, sepse jam shumë e dobët. Dhe kjo më bën mu të pamundur, më ke pati mua, kam ardhur, unë për shembull, po të isha aktive, kisha ardhur atje në Europë, kisha net, kisha bë, kisha dal, nuk i bëj dot. Dhe prandaj më duhet GoFundMe, sidomos këto kohë. Se ka të bëjë edhe me shëndetin tim, po edhe me këtë procesin tjetër, ka të bëjë me të dyja. Do më thënë që më kanë rekomandu vetëm me nejtë shtrirë, mos me lëviz shumë, mos me u lodh. Kjo është. I ka me dokumenta që unë rëp shtëpi, më duket. Po pra. I ka aty rëp shtëpi, i ka. Dhe prandaj dua që të hap GoFundMe. Tash unë që ta sqaroj fiks, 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 unë nuk jam doktor, po thjesht e di që jam e pamundur. Se ky e di shumë mirë se ky flet me mua se më ka shoqe. Po ky e di më mirë se juve për Ore, shembull. ti ma ke dërguar Ti ja kam privat, shpreh 100 herë më shumë se që e shpreh këtu ke live. Vajzë, ti ma ke dërguar privat, unë kam një njeri të familjes ashtu. Prandaj mu Po, merri. pra, po nuk e kuptojnë fiks sepse janë Se është një është që mungesë ka ignorance. zemër, Një që ka zemër, i ka rahalli vet, e merr seriozisht. Prandaj unë pavarësisht se bëj si karagjos me them gjë, po kur është puna seriozisht me bë diçka, me të një mu, mos të bëj si budalla, kupton ti, se s'janë gjë për të tallë. Po puna është njerëz do t'ja vërtetosh ti, do të jenë 3-4 vet që të ndihmojnë ty. Se nuk kujton se janë 17.000 euro, se nuk janë 7.000 euro. Se 7.000 euro po i bën shumë shpejt. Po 17.000 euro janë shumë. Tash 17.000 euro. 17.000 euro janë nëse blen ato ilaçe tamam, ose me dal nga një që ti blen plak. Unë po them për ato ilaçe tamam. Unë po them për A mos do me çu në për Amerikë. thjesht me ndjek. Ua kena një aty te live-i ti që është milioner, si ka problem, se më duan një 7 tableta si ato, edhe me mi blej ilaçet një lloj është për mua. Po s'ka pa problem. 7 tableta. 7 tableta, jo 7, se nuk e di jam duhen 7, ndoshta dhe duhen 6 herë, ka 2000 në muaj bëjnë ato, 7 herë 2, 14. Jo, si gjos Schengen. Janë plak dhe ilaçe, janë se do të mble. Pa se Jam- po thënë 3-4.000 euro. 14.000. 14. Po, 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 14.000 euro, lali, po. A di si u qiet nona me kallam aty në t'ju kap të në lata me drogë, me sene, qia nonën, të rreziku gjithë atë burg. Nuk i kanë njerëzit kollaj Ja, lek. një që i ka mundësi, s'po flasë, jo kështu, jo ashtu, po deshi me mi ble, deshi me mi ble, hec, se nuk jam të pas problem, se s'ta fal zoti jo jetën, s'ta falin këto. Rrit zoti respekt nona. E, tani më bëti që ndro Po, këtu. ose mund mi dërgosh, nuk e di, dërgohen edhe nga shteti, ato, po duhet të kesh rezidencë. Puna. Një lloj. e, Kjo thot më bleni tableta, por ke me qenë, a Unë kupton? menaxhoj edhe me ilaçe thjeshtare, po thjesht duhen ilaçe më të mira. Më duhen me vërtet, më duhen ja 5-6 tableta si ato. Po ato janë për pak më vonë, nuk janë për tani në fakt, po E, ne. o, do folësh tamam ti me vërtet, i të po shumë portë atje, edhe po mi blete, po s'mi blete. Ore, ul kokën aty, ke hallin. ul Jo, kokën. plak se ul kokën fare, po deshët me mi ble. Do thush ti pse? Po sepse është diçka e gjatë që e kam pas me kohë, nuk e kam tani. Mirë, Çfarë problemi ke? Po t'ja u them fiks nuk e kuptoni. Po, Ç'të ju them? është një borë për shtëpisë. Nëse hajde lozim plak se diskutojmë prapë këtë GoFundMe se ndoshta duhet një muhabet tjetër për këtë se nuk jam gati fiks fiks. Ku do jesh gati ti Lali kur të vdesësh? e? Folero tamam budallaj, që o idiot, ose janë shaka, ose janë lek ato, nuk janë e, muhabet kafesh. Po për tamam, ne duhet hapim atë faqen pra se aty ta shkruajmë tamam, se këtu s'kam çfarë them, se live është. Faqen, ja, Këtu faqen, këtu se- bëj vetëm lojra, rri për shef, argëtohem. O, o, Flas për këtë pjesë. Faqja, faqja është, e ki hapë supozojmë tani, jemi katër vetë në TikTok, jam unë, Gresa dhe një dy tjerë, ti e ki nxjerr GoFundMe-in aty, objektivin që alli ke, jo ki vërtetu njerëz se si qa smunje ke, edhe njerëzit vazhdojnë të kuçu, njëri 50 euro, njëri 10 euro, njëri 100, njëri 1000 euro. A kupton, po jo me mrit muzika radioze kështu, ore, a po deshe, po s'deshen. Kujto si hakaj njeriu se di që ti ka femra shqiptare se flen nëpër rrugë, nëpër rrugica, ma të bukura se ti. E s'pi haku i kari. Pa ne, ule kokën aty Jo, çaj. nuk është talasemia, është diçka e gjakut, po është shumë e vështirë se nuk e kanë gjithë. S'ka lidhje me talasemina ajo që kam. Futet ke talasemia se s'pikset gjaku, po nuk është. Ama se më dha çuma se që na vërë më shtëpia se është smunja, kupton, nuk është smunje mirë jo. Se nga halli e ka dhe kjo s'po gënjen, kjo thotë mi gjeni ato tabletat. Mi blejnë njoni, thotë kjo Po s'po pra kërkon. unë e kam atë, unë e kam pas për herë atë me thënë drejtën, po s'e kam thënë asnjëherë që e kam pas. Është diçka që Mo në e motë, kam pas mu mi ka çu sa foto për të motë nuk bëtë beta gjuhë. talasemi, jo nuk është beta Sa talasemi. gjuhë si tu keq pika pika rob kush. Po i pra se infermiere jam. Po s'ta them pra se se ke iden çfarë është infermiere, infermiere leshi. Duhet të kesh shkollë ta kuptosh se çfarë është ajo. Po kjo ka kjo është idiot se kjo s'di me fol, s'di mu shprehje, bën si përdhac e kot. Me një Trimpolin, jo nuk është trimpolin. Po jo më për çat dil dilene për si. Është, Okej, ja do ja u them, do ja u them diagnozën e plot, edhe t'ja u them çfarë është, po gjysma e këtyre janë ignorancë, se nuk janë të shkolluar që ta dinë se çfarë është. Prandaj nuk e shpjegoj, nuk e kam shpjeguar asnjëherë. Lënë më tash sa din tash mos sa din ti nxirrë ta dhe bëje. Okej, është, ka të bëjë me diçka në gjak që quhen pllakzat. Okej? Dhe këto pllakzat për shembull tek juve njerëzit normal janë në normë, tek unë janë shumë të ulta. Dhe quhet trombocitopeni autoimune që këto trombocitet i shkatron vetë sistemi imunitar. Qa do të thotë që i shkatron sistemi imunitar? Për shembull, ato nuk i kam në normë, ato ulen gjithë kohës, sepse ka të bëjë ose me shpretkën, ose me sistemin imunitar që nuk dihet, domethënë, është thjesht idiopatike e panjohur se nga vjen apo se çfarë ndodh me të vërtet me ato. Është thjesht diçka që ka të bëjë me ulje, në ulje, ulje, ulje shumë, jo graduale, po ulje të menjëhershme të pllakëzave të gjakut, që un kam vite që e kam. Kjo është. Dhe fiks fiks, kjo për shembull nuk është e duket ndonjë gjë, në pamje të parë kush e di, po nëpër analiza e vërteton realisht se sa riske mund të jetë situata, sidomos kur ka të ketë bësh me hemorragjit. Se për shembull ti mund të jesh shumë mirë duke folë, duke qesh, po aty për shembull mund të ndodhi diçka e brendshme, një hemorragji spontane ose interne ose si quhet, edhe mund të t'i uli direkt me njëherë, ndërkohë që ti duke shumë mirë për 10 minuta ti je shumë keq. Nuk është diçka që është fikse, që vërteton me tuba, me aparatura, që ti ke një sëmundje. Jo, nuk ka të bëjë me këtë. Prandaj shumë njerëz nuk e di se çfarë është dhe unë nuk jam lodhur duke e shpjeguar sepse është diçka shumë komplekse. Në fillim unë me këtë kur jam marrë ka qenë shumë komplekse. Kjo është vërtetuar nga palca kurrizore, imagjino nga mielograma që është bërë. Edhe ka vite. Thjesht tani kur jam shtatzani i rëndon të dyja. Dhe më kanë rënë të dyja, dhe më kanë rënë kështu si bombë. Sepse kur i ke të dyja për një herë është më e rëndë. Kaq, po për ta kuptuar fiks, e u tash unë nuk jam doktor që të kem marrë specializimin e t'ja u shpjegoj juve fiks se çfarë është. Jo nuk quhet lupus, ka lidhje me lupusin kjo fare. Bravo, e kapi një Kristel 19-a, Kristel 19-a, ajo e gjeti pak. I pas ka shku deri 5 vite kjo në shkollë duket. Jo, ajo njëna po thotë te ka te ka gjysma botës sot. Jo nuk e ka gjysma botës thuaj asaj, na rroft lesht, se s'ka lidhje fare me gjysmën e botës. Sigur e ke një sti vari leshi këtë e tregove si histori në shtëpi. Po le, nëse hap atë faqen do të tregoj atje, nëse se hap le fare. Po pra nuk e kuptojnë, se do ta kesh vetë shok ta kuptosh gjë. Jo nuk është lupus, lupus është tjetër gjë. Po, po, quhet tank. Po, po, tash ja fute pordhës ti quhet tank. Çaj s'ka lidhje fare. Igor shkon në shkollë atje mëson çfarë. E, Anxhon moj. Mm. Po, ti ti dërgosh atë letër që i ke, ja kupton? Fiks. Edhe Po, mirë, bravo, bravo. Ajo vërtetohet me palcën, po ajo ka vite që është vërtetuar. Po si i merr tash ti, ti që ke nevojë, si ti japin ty ato? Si i merr ato? Ah. Ato nuk merren, unë kam marrë nga ato, po mua më shkatron trupi dhe nuk ka lidhje që të marrësh gjak gjithkohës. Është sëmundje autoimune quhet. Dhe ato për shembull ka këto, e di për çfarë flasun për një ilaç që është i shtrenjtë, quhet Eltromopag dhe është 50 mg dhe bën 2000 dollar një tablet. Nëse e doni fikse çfarë kërkoj. Këto nuk e kam kërkuar publikisht, po nëse dua ta kërkoj. Nuk e dia e ka shteti shqiptar, a është me rimbursim apo s'është, po edhe po të jetë, unë dyshoj ke cilësia, për shembull. Unë e di shumë mirë që jashtë shtetit ai ilaç është i mirë. Unë i kam pas marrë dy tableta, i kam paguajt vetë me lekët e mia, por duhet ta vazhdosh atë, duhet marrësh një 6-7 si ato. Atë do ta bëj më vonë tash, po që është ilaç i mirë, ja vlen. Po Igor e qaj Bisnaçi se un kam qenë ke ai kur kam qenë e vogël e s'm ka bërë asgjë, më ka ndihmu lehtë. Ti me rëp shtëpi do të marrësh pjesë me ne kështu Ardi Gjebreja që ato i blen, ato i blen edhe në farmaci, po janë shumë shtrenjta. I blen ato me dash, janë 7 kutia. Zakonisht produktet egjiptiane janë super, unë e kam pas marrë nga Cairo kur e kam marrë. Po e ke burrin, po se qa është burri im, bank shteti, sa po të lloj që jeni, u e ke burrin. Jo, mos më përzi pra me GoFund, se nasha ku i di, unë nuk i di se si funksionojnë këto. As unë nuk e di sepse nëse duan letra fikse, unë kam letra fikse, po nuk e di se si ti bashkangjis me GoFund. Nëse kjo është krejt tjetër temë tjetër, dhe kam dashur me e hap, po pastaj e kam lënë një herë, pastaj kam dashur me e hap prapë këtë GoFundin, pastaj e kam lënë prapë. Po thjesht e di që s'jam mirë me shnetin kaq. Mu nga që sa foto për të modhe, si ju bëde këtu, mu ke pjesa këtu. Unë jam djeg që në pediatri. Kam vite unë me këtë, nuk është diçka që shërohet, thjesht e man kontroll. Du të ke pjesa këtu rob të gjoksit, ma ka që me foto, ju bëde pika pika kuq. Po, ajo ndodh për shembull kur i ke shumë të ulta. Është shumë sëmundje e çuditshme. Se di jo në zemra, mos e përzi shumë se unë nuk i di në... Ha, kjo është ajo që kam unë fix, ti D, 151.534. Ti pse s'ka me ne morë pjesë me në emision? Po që se nuk është ai shumë, 100-200 mijë euro dhe... pff, Ali që është ajo? Laç është, nuk është, unë nuk thash se kam nevojë për transplant, kështu që zon jam mirë. Sa më të mirë se më del nami nesër mu se kam mashtruar njerëzit e re. Jo, është diçka mesatare, nuk është diçka që e ke krejt vështirë të rënd, urgjente dhe duhen se s'bën, siç u mblodhën asaj Diana Kalës, për shembull 200.000 euro, ishte tjetër rast. Ky imi është tjetër rast. Futet tek rasti më medium, më i lehtë. Nuk futet tek ky rasti i vështirë fare. S'po them që jam urgjente tash jam me aparatura dhe wow. Është diçka që e ke në gjak, plak. Edhe do ta trajtosh, kaq. Por edhe për ta gjetë ilaçet më të mira duhet pagush. Unë po ju them tash, unë po ju them fiks siç është. As nuk ekzagjeroj, as nuk e mohoj. Ai kaj. Kjo është zemër. Kur kërkoj azil, qa lesh azili. Kur ti kem lekë do ta blej ilaçin edhe është. Një njeri si shkosh ke doktori ta vërtetoj ti si qalli ke ose me letra, si ti se punë, se ku di unë se ça objektivi ke ti na sha bëjnë më lira, do të dash. Ua, qalli ke, prit, se ju vetë çani bythën, prit pak, prit pak. Ara, marrë s'ka më. Dhe më kam mërzit kjo gjë se kam vite që e kam, edhe do ju tregu të tjerëve se çka kam. Prit. Duket gjate, jo, nuk duket the kamerë ndryshe. Do më ti, se unë as fletat e daljes nuk i marr, po e mora për ta vërtetu. Prit. Lloj i Pacientja e njohur si purpura trombocitopenike që në moshë pediatrike. Pastaj vazhdon përshkrimi i sëmundjes. Pastaj vazhdon ekzaminimi, pastaj vazhdon ekzaminimi biologjik. Pastaj fizik. Simptomat e mia. Po nuk shoh gjë, po hajde të ta fus byth. Po këtu ka live, nuk shoh gjë. Ran. Nuk shoh gjë. Po lëre ta manë e idiotës nuk shoh, nuk duket. Po s'kam që ti bëj pra që duket, s'kam ku ta kthej. Po shumë herë s'pjas 200 euro si po ti bëm hap GoFund. Po jo se nuk po i bona, po si bona punë e madhe, të shkoj e shkruaj vet. Shiko ta tregoj prit. Si është e kam edhe më vjen inat pse e kam këtë gjë. Kam këtë plak shife. Pacientja e njohur si purpura trombocitopenike idiopatike që në moshë pediatrike. Kaq. Ai bënte 2000, 2500, futuni more në internet, se i keni gjitha në internet. Po tash unë nuk do ta... Nëse do të duhet që ta bashkagjis, e bashkagjis unë, po thjesht për momentin s'e kam bashkagjit. Sekond, mo jo, i kare. Amër të idiot. Fusim këtë. Prit me se na qave kari. Kë jetu fut, plak? Bari kari, si zë të ma qave loje. Se ku do të kanë ngel, kanë ngel për i loj. O vlla, Ja, kjo fut kjo. Për anomike, që quhet kjo Allah. Kjo thot kam, i ka letrat Allah. Kësaj ty bote pjesa këtu ke gjokë, se ma qoj foto. Bote ta çoj lojë, prit bëjmë çik muhabet më burr. Çfarë është puna? Rek me loje, o vlla, kjo qia mo, kjo qia të vdek për bukur. Hape për lojën se do me e hap edhe sikur se nuk do rri vetëm kot këtu. Se kjo është temë tjetër. Po ti, ngjoj se kam me se të marri, a do me të nimu njerëzit apo jo? Mirë, o qia rob, çka si ato arab kjo veç ta çon. Çu, one game please, one game. Po shiko, e di si është puna, o Greca, ngjo pak ngjo. Hajde, bari kaj, pranoja, por hajde. Nuk e, shiko, këta nuk e di se çfarë është, ta kuptoj. Këta njerëz do t'i mësosh ti tregosh se çfarë risku ka, Jo, se sepse po, këta, po, jo, no, këta një do të sekond. shikojnë, që të besojnë që ti ke diçka, do të të shikojnë aparatura, plak, Po, nuk tash janë i këtë gjë, gjojë, edhe harrojeni, shyqyr. Ti shive motrë, tash ti ke këtu të pa 5000 veta, mirë që ti në vend që ti lutesh tyre ti thush ora aman kështu kështu po i bën dhe por thu po deshem nimoni se ju qiva ro. Po pse mos ti lutesh, a je në hall ti? Ka lidhje, unë po ja u shpjegoj. Pastaj se çfarë është Nuk po them tash se sa është to, unë nuk kam hap akoma as GoFund, unë thjesht po e diskutoj çka kam. E po e hape GoFund ti i, plu, i plasi kari ti mushja me një herë këtyre, kështu e kam hallin, kështu më ka not, ti bëj si gjynafqare, Po ti bëj. kur të hap GoFundin ja u shkruaj me letra se tash unë nuk do rrit qaj për diçka që kam vite që e kam. Po plak, po shpjegoja më vlla njerëzve, kush do me ndihmu, pastaj ndihmon. Ti edhe dhies gjë bosër dhe bishtin për pjesë, shija rëp. E po unë tash nuk do rrit, unë çaj nuk e bëj, nuk e bëj. Se ka, kam qenë 100 herë për këtë gjë, do rrit çaj unë, e, kam Ti ke smundje, qaj. kam pra smundje, ç'a të bëj tash? Çaj këtu më, jo O Eriona, fol ta mos e na çave kanë se kena hallat të tona, re budallaj, që edhe unë kam halla, kupton, duhen sa lek, se kështu e kam i hall, pas ka dal këtu tash, se po dola unë, unë e ul hunën, thom, po, kam qenë që kam qenë karagjos, kam po si varikaris, kam po si porrac, tani kam hall o vlla, dëni me një mund, del edhe loti, kur kam hall. Që ose shko puna ti më na çaj kanë të shiti se na vje keq se. Kena edhe ne motra, kena edhe ne kushërina, edhe një kallën që ke ti që thu. O zemra, unë loti nuk e nxjerr, unë unë loti nuk e nxjerr se unë jam tip shumë, e, jam shumë tip kokfort, okay? Je tip o zemra, je tip. Tash unë thjesht ja shpjegoj se çka kam, po deshën me mbesu mirë, po deshën Po thon zgjirë, kam problem. zgjirë loti. Ti e di si po bënte se kur kanë këta hall, jo ti, po deshe me mbesu, po deshe me mbesu. Po plak, je ti në nevojë mër, ti mushja me një gjorë kështu kështu halli. Po shumë lek Oriona, nuk ka punë 2000 euro, si 2000 euro po ti 2000 euro bëjmë. për kush ti jep, po plak, me bë me bë tjetrin për rrot kari dhe 200 euro s'ti japin. Po i bëjmë 2000 euro se po zojmë më por se po fut në hajt mos i qimi leshi janë ato apo janë 17000 euro o vlla. Shiko, unë jam gocë e re, jam gjithë kjo gocë, okay? Edhe të që të qaj, edhe unë nuk kam nuk e kam me qef me të drejtë. po, po, Shiko, po. mos prisni që unë të bëj atë Drejt, atë drejt. tipin. Unë unë tregoj diçka që e kam real. Jam vetvetja. Po, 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 se se menova këtë pjesën, unë hiç me. Edhe unë ju pyeta se si hapet GoFund. Nëse duhen fakte për ta vërtetuar se çfarë kam, unë e vërtetoj aty. Po Në thjesht bisedë po bëjmë, unë s'kam hap as as GoFund, as i gjë. Unë kam punu vetë online deri tash me kompani amerikane. O, Kam goca, qenë bëj në jetën pyetje- time. A të bëj pyetje me aq sa njeh ti, sa ke shok, ri, qa mund të kesh? A njeh në Europë që nuk është i smur që s'ka në smundje? Po ma gjetë Europë, do t'jap unë çfarë doj trag. Gjithë kanë smundje, më me ardhë kështu si ty gjithë, po deshëm një moni, qia rëp. O zemra kur ke hall ul hunë mos bë si karagjose, re. A un plasi byrva mu. Shiko, e preke këtë bythshirin tjetër, u prek ky shi, filloi ky tu qat tash. Po jo, nuk është puna ti o rrot kaj, po un kam njerëz familjes time me këtë smunë që thot kjo, re. Un më dhem shpyrti, a kupton? O vlla, ç'po bën? Me që të ty tash i të hapi ky GoFundi më lek më shpejt se ty. Më shtëpia sa më mend, ç'po bën? e? Kujdes se të dalësh në live si e trafikanti. Tash unë çka kam e kam. O fire, po merre i shqipsha rob, ti ke majt suadën mër burr, merre futet i bëj lojë kështu me. Dek familja e maj, e maj tu, bëj gallata gjona, po unë nuk bëj dot me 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 ta thith, me ta bëj, me rrit audiencën, jam me gocën ujm lidhje, s'bëj dot. Unë e maj këtu, a As unë nuk i bëj dot, edhe unë jam lidhje në jetë reale. Qa do bëj unë tash këtu, unë do i do bëj. Po çfarë jetë rrati Ja, s'ka lidhje, nuk i bëj, nuk e bëj ato audiencën. Le një herë që ato janë kalimtarë. Varikarisht, o ti burri kësaj, dashnori kësaj, bythshir, veç për pije dhe do ti këtë me i Gjej qit. se kanë, gjej se kanë, O ti ti ignorancë, ai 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 më ka ndihmuar deri tash, nuk ka ndihmuar ti mua. Gjej se kanë, gja, o, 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 gres, o, gres, mos foli se Mos ma shaj burrin, të të erdha O, gres. Ti qeke me vërtet varikarisht e bëllshime, deri dje deshe më ardh jam në Bruksel ti. Tani më thu mu jo jam lidhje, pse më bë mu skema? Po qa lidhje ka, jam Bruxelles, jam këtu. I kam atë se kam fajun që u ju pyes për GoFund. Nëse do ta hap, do ta hap vetë. As i GoFund s'ke për hap, as i lloj GoFund, në rëp Ose jam gushti që për GoFund. As i lloj GoFund s'kam për të hap, unë i pari jam se s'të hap. Ma rob një di do qi, rob vje kes je femën, e që s'mund një ke ti do qi, rob në pjell. Ka marrë ignorant, ka fajun që të fus ty. Unë Po më flas fut mu tamam. ti ishim ti 20 të- vetë me të- të- pa pjell motra. lidhje. Ti qemi 20 vetë, o i varikariste. Ju, Kam fajun që të Një ka shok se, aman ti t'u shpjegosh juve ignorantëve se çfarë është kjo. Je gara, Ose je gara. Si ta marrësh, si ta marrësh delen atje, ti tregosh Unë ja diçka që nuk e di se çfarë Unë ja është. Po qi i gara, motra, kam fajun një që merrem sekondë, me një ju. sekondë, një sekondë, gres. E Unë ja qi rob për femën që e du, ja qi motra nga arbisa gjendarin mes ditës, ja qi rob Po çka ka po po do ga do ga pisha argjendaria, i çka ja fut kohë të Një burrit ka dheu. qi sa burrin, Po, se ja i ka- qi rob i ka burrit fut tatë edhe ty plak. qi sa burrin goj. Rrisi pjedh rob se këto, edhe do GoFund, edhe kam Po burr, burri, po edhe sa një sa 30 ignorant që je. Edhe Prit, kështu edhe prit, ashtu, po çfarë i lidhje ka. ka burri? burri një herë, ç'mund keni me Jega se burrin? paske... Na bëj pyetje më ti ça lidhe ka Ore, këto që çuna po të bën ti. Milzanin pak ju lum shaka e juve ja rrufsha që të karë, edhe ja u lafsha me shkum juve, se keni ca drejte që keni qysh parë, se unë dil dil që e shirë për kësaj, po unë rrët kaj të marrë gjinaf, kjo që nga pidh motrë vemën, hy pidh ropshe, se kanë, o janë pidha në të janë zgjutër, o janë pidha sonë, këto janë psikologa, këto janë inteligenta, këto të kuptojnë si t'je për të shirë, deri dje më them mu do vim në Bruksel, A kupton? Tani na dole e lidh me jo po s'vija s'un s'kam qef me bë kështu gjanash. O qifsha, po kum ha kari mu për ty me kar, o i rrotë kari dhemen. O i vari ka isu, unë e kam femrën kukull. A kupton e ka piktoru zoti. Jo si puna jote gjugja, a kupton? Byll sa për nam, cicët sa për nam. Me gjithë dhjam. Okej, e di çfarë po të thot Fajri. Po Po të pra, thot. ai thot burri, ç'a lidhje ka burri me këtë muhabet? Po qa burri me se unë, atë femrën që e du, në qoftë asaj du ndek, vdek familja e, e, e shkry gjithë familjen time, qa kam pasuri në shtëpi. Po ku e di ti çka ka bërë ai Ja, për mua të shoh, flet motra, po? emër, Ta shoh, akuzosh emër, tjetër, progres, po ta pari ka nuk is, ta akuzosh burrin tim, kur Po qa, kur se nuk po ka ta marrë, mundësi pari plak ka me is. bo diçka. Pa bu. Po thot shirë. Po jo mër s'ka lidhje Ka burri shkri fare, familje çfarë me vra burri, familje, burri no është bësi, biznesmen, plak njëri i thjeshtë E është. se zi pasurin, edhe asaj Po jam është gjithë pasuri, po çfarë Apo pasuri do ka çoj ai? Edhe se shiti për mua. Rrët kajnë, që si një Po, femën e i gore, duon, i për ka men. psikot. Ushare qifsha Po motrën. s'ka pra ignorant, nuk ka. Ushare pidh Ai rob se s'ka femën. mundësit, Se që se njeri, femën kush time. ta kush ta që s'm don ai, pse tim ke majtë, O tim ke bomu, qifsha tim rob ke ty, shirë. edhe ati, ta qifsha familjen ty, edhe Po, ti i gore burta. burrin tim, Ta ti qifsha kam, motrën ajo ati. është shpirt, Se në që se unë e du një femën, unë e shuj edhe televizorin e shes në familje, a shes me E ku e di ti që si ka bo? Po Jona. Qifsha rob. Themi që Qifsha burrin bërë. Plak, ju jeni të e paragjyku tjetrin kot, se s'ka lidhje fare burri me këtë pjesë. për zotin jam të ndihmu, jam të të bëj tash. Pasha. Po dhe unë tamam jam të folme, po ky s'per ka vesh, të të fol kot pa lidhje është. Ky thot, ky thot shko, shko grabit a, Luvrin. A do shkoj gjosh burri një tash sekond. grabisi Luvrin për ne. Gjoj sekond, o A mi qove, a mi qove fotot e videot të vdek, ishe kuq, ishe bo gjithë pika pika, ishe zvert, ishe po zer gjak nga goja. Unë ja qi motrën, ma pa femrën që e kam unë, unë dal, a kupton garbis natën, ja qi motrën pidh, edhe rrezik se 17.000 euro janë, a kupton 200 gram flori janë. O i pidh motrën, pa e ke burrë rëpqim, se do vetëm me qi, ta derdh në gojë, ti të zer gjak nga goja, do ta derdh në gojë ty. Do më ignorant, si mund të flasësh për ashtu për atë njerëz, se ti se një fare. Nuk është ashtu, nuk është. Po, Po ti po, ishte jo. ashtu kisha thënë që është ashtu dhe ke sekond, se drejtë. kur bi, kur bin dashuri i tij dhe me robqimi duket si çuni më i mirë në botë. Po ngjoj sekond. Është shumë shumë i mirë. Mirë, mos është i kot dakord, ta të ruaj njëjtin. Zoti, ngjoj sekond. Betohu ti që s'ka thënë ai hyn në TikTok, hap do fanë se Jo, fare. Shiko pak, shiko çfarë thon këto, thuj burri çesi veshkën. Mirë e kanë. Ja psikopat ose mo ti o gresë, ky Po, nga qa jon. thoni, mara, jeni të rëndia, jeni të Nga jon është me të rujt kajin në modën me thonë halal e ke. Ti më po se s'më me këto pill. Ku ma ke për dashnore? Po ja qifsha rëm pill, ma mirë bësh bëshim gej. Sa Arti ri me po, ti s'ke arti. psikopat. Ua, thon dash ka burri mu. Po çfarë thoni ju se njihni fare? E, Ta dini ju pill, se sa i mirë është motra, ai. Jona, pra do E e qifsha aty edhe burrin barikarin. ose thuj kështu. Plak, po gjykoni dikë që s'ka lidhje fare me Okej, temën. bëj- Edhe po bëj- gjykoni kot më kot, kur nuk ja dini Jo, historinë. po qajm- Pasha Allahun po qajm halli me shqiptarëve. Ç'a punë bën burri jot? A punon? Shofer kamioni. Një sekond, a punon? Juve ju ka ngel, ju ka ngel çeleku ke Por po të pyes, apo qajm halle vlla, po të pyes tamam, o plak, se edhe Arbër Ajdari kur shkon të ndihmon një familje thot ç'a punë bën burri, me ç'a merret, i O ndihmon. lale, kjo ka objektiv me fitu kife, si si ta çalojën kjo. Ç'a punë bën burri jot? o jo? Kjo do me majt burrin, a kupton kollovarin, se do ketë Qa një pune- një qa ide pune një bën bukur, burri, do jo, jo. ketë një kartë mall, ajo Ja, ka prandaj, ngel. jo, prandaj nuk i them unë gjonat e mia se Ore, Po lena me se ke dalë tu na çajt aty jam shtatzan, na ke çka kaj, ne i S'ka vari lidhje- S'ka lidhje fare A, e. burri im Pas ta me bak- situatën time. Se- Shiko, Ore, ju tha, o, jo, na o, jemi o, lidhje, o, mu, ta mirë, të mirë, bëjmë o, po, ama nik se s'kam asgjë, hajde bëjmë lojë edhe shnet se na më bashkë keni qa vesh. Ju flisni kot, shok, nuk e du fare atë Ore, do. nuk Kam po bë nuk mutin po të unë. paragjykoj, nuk po çaj, po të pyes tamam. Ç'a punë bën ky i dashur jot? Kot me të pyet. Burri im nuk është bankier o zemra, as politikan. Por në rregull se gjitha E hallegjia. pra, është njëri i thjesht, nuk është hallexhi plak, është njëri i thjesht, kaq. Ore, ç'a punë bën po të pyes tamam. Po çfarë si ka, është njëri i thjesht. Ore, nëse ka o, nevojë për zemra ndihmë, vllajt, nëse ka o, o, nevojë për grese, ndihmë, ta o, marrim ta gres. fusim punë vëlla. O punoj, gres, kemi shok, o ne gres, punoj. pse e pyet qa punë e bën, o shoku? Pse e pyet qa punë e bën ai? A, a është burr, a do don ai ty moj? Jo, nuk më don ai, unë jam budallaqe dhe Shore, ty edhe ati, ta jam kupton, kalama, sa unë familje, edhe. ty edhe ati. A ka shtëpi ai? A i ka dy lek me i kra? A ka ka shtëpi? Unë e shes shtëpi një Jo, Jo, nuk i ka, nuk i ka dy lek me një krah. Jo, O nuk i ka. gres, si sekondë, unë e nxjerr familjen time me Po, qera, vaj, ja o, shes zotëri, me çfarë do televizor, shes, me çfarë nuk e shtëpi. ke? Me gjitha, edhe ty ta shërej smunjen që ke, po ajo është pill Po nuk e motër, kam pra burri im, se çfarë t'japi, t'japi veshkët ai Dale të vidhe më qifsha A, se po e, bien po se burg, blen më kush? qifsha Po, motre. budall që je, Jo, ai burrë dhe- rrezikoj për 17 mijë euro bëj një vit Po burg pse, pa por mund. është diçka që Ti rri si bëhet? princesh, ti rri si princesh, nuk rri s'mund me ma ço vijën duke vijë, duke të zerë gjak. Po mirë, rri si princesh, rri e smur. Ai ka bërë çka ka bërë çmos. Ai e ka bërë çdo gjë e ka bërë ai. Po ti po nuk e njeh dikë, s'ke pse të paragjykosh fare. Me qenë hall nusja ime, e me dal me farit me Grecën tu live unë ja shi O, motrën. e Greta bravo. s'ka lidhje fare plak, se çka ka bërë ai për mua e di unë. Okej? Wala, Nuk flasim për dikë pa e njoh. Kjo do mi Po, mo pra, shqiptar juve për po i para. binin qaf kot atij. Kjo do mi mo shqiptar për Unë me që para. nuk isha thënë, ai burri im është i keq, s'ka bërë asgjë për mua. Po, Ai jo, ka bërë po, sa jo, ka mundur. Jo për mua, me unë kam mundësi pasha Allah për kokë familjes, kam mundësi 200 euro, them hajde me eri kaq kam. Oj ke Po 5000 unë euro. rënd vdek familja, Po edhe unë pra, ja po ti a mund dalësh jashtë kapacitetit tat? Ma Edhe unë 100 euro, unë kam shok. Ti kur i vjen këtyre i thu, i I thu. kam pra shok ta ai, po ato shok Po, ndoshta pra. nuk dojnë ta ndihmojnë, çfarë do bëj ai, do shkojnë i O marrin në Gres, dorë. o Gres, o të keqen vllai. Unë i kam Qajnë shok. burrin, qa qa Nga ke me burrin 50 euro, tim? nga 10 euro, Zoti vallë. vetëm tu ja bëj 1000 euro kësaj. Po kjo pill Lej motrë shqiptar- feme. O Jona, nuk lej shqiptarët me vdek, me i shi rob, ka ngrit robin kë me 600.000 euro shqiptarët, e di ti apo se di. Po ti, ti tash i vjen i thua vlla, unë vi na i fan, na, na i kam i lidhe me i çunesh hallexhi, s'ka Po jo, më, po pra, po, po këto ma shohin, ço çfarë lidhet ka me burrin tim? Skeli ju me atë, Po jo, nuk e dua të ndihmun nëse më shan burrin, harroj, unë e du fort, Po harroj nuk po pra, ta do shani marroj ri burrin fare, o i boss. vdes. Po thot, Po. a i ke marrë gjitha këto mundësitë e tjera ti që po vjen te ne, s'ka më zgjidhje, vlla, po vite populli, jam mam nimoni se jam dorë t'juj. Ti tash i thot, s'keni punë ju me burrin tim. Burri mbledhi me këtë klas, këta ndihmojnë ty. E para një burri im nuk është me këtë klasë O, fare. si E dyta po gjithë, gjykoni, po gjykoni dikë që varet se si ka Po, mundësi. gjykojmë se se Edhe njohim. po flisni për burrin tim kur s'ka lidhje fare, unë po flas për vete këtu, unë nuk po përcaktoj as burrin, as partnerin, as Po, se kam familjarët e burr, o, mi. qifsha, Unë po o, flas personalisht për veten time, për A diçka do- që e kam a do unë. t'japun- Ju kapeni me degën se s'bëni A dot do asgjë. t'japun- Thuj s'bëj dot asgjë dhe shnet se nuk më A plas. do ta fare. mbyllësh, Kupton? a do t'japun zgjidhje për këtë mohabet, a zgjidhesh direkt? Po çfarë zgjidhje po ha ma thuj. Na, A direkt. është zgjidhje kjo që flisni ju që shani Oj, tjetrin? a do vlesh t'jap zgjidhje? O Gres, o Gres, Alicia është puna vlla se ti e njeh jetën reale, këtë ti e ke taku Plak, unë nuk jam dakord me këtë që flisni ju, mu nuk më pëlqen me me shajt apo me ofendu. Po shaj e Bashkëshortin pi edhe rëpshe, oj la paçesi, ja kam mill zoni rëpqimes. O fire. Kjo lale, o Gresa, ti e njeh jetën reale. Unë e njeh ta TikToku. Kjo o ka armë objektiv. O bos je budallaj që ose kjo pidhje somt na rrotllon neve gjatë lojën. Po ne jena ma pidha none. Hajde kuptu vllajin tat. Se kjo më po të thonë mu para ca ditësh, do vi tha në Bruksel, do vi tha në Bruksel tha, normal tha se do qina bashtat, me këtë rast tha, bëjmë audiencat, kërkojmë tha dhe një GoFund. Okej, tha shumë, hajde ta pres biletën, ta pres vajtje dhe ardhje. Jo, jo të flasim i radhë, o jon, se do O jon, anën tonë, o fire. Kjo është i gotë shumë o plak, se kjo vepron kot Ishte- O jon, ai se kon themi gjë. Po pra po shpjegoja pra çik, futem pak sjellim o burrë të Kjo është një thosh lloj forme që ka qef me bëj jetë. Unë për shembull kam nejt me këtë, e di edhe këtë smunjën që kishte kjo, më vinte keq. Kjo tashi ishte i lloj budalle që unë i kam foli 100 herë se po bëj muhabet jashtë TikTokut. Tashi pasha Allahun vrap Zoti. Kena shku me kët, Që nuk e ul veten, që nuk e Oj, tregon. Zot maroj. Ah, pra. Po thuja pra thuja do të bi. Po shoh se ra çave kajna, sa do më Enjora. koka po te, ta qi familjen. S'ma kaj me qenë kushurina ime ti shita në rob mbill. Ka më shtati që ke prapë, unë po flas tamam, s'ke me do me fol, ta më shani Unë merrem me vete me një me arsyetu Kjo një gjë, tash i vinte nga flasim shtëpia po. merrte 50.000 lekë. Merrte 50.000 lekë, thoshte më ço mu kazino. Unë e çoja kazino, rria kështu ul pija në gjë, kjo loste kazino. Linte 50.000 lekë, që edhe Jam boja. tjetri. Moj ti, do 50.000 lekë ma i bline gjë se gjynaf se varikarin si i ke Po hapur. shok, a nuk jam kupton? gjynaf për të Doja bërë me edhe një për të mu. pirë, E pash okay? ishte kjo lloj rruge, Kam nuk një doja më problem përfshi që tek e fare fundi me du këtë lek vllai. fare sepse Tash po e i them, buj vet. Kur ka smunje, Ju ka po flisni smunje, o kot bish, kot. hajde tani moj. Unë thash, me që se jam Qa në këtë ka? proces, më duhet një farë supporti. Kaq. Edhe diskutova. Tashi ju thoni, jo po Jonës i pëlqen me dal, jo po Jonës Jona. ka Jona ka burr, kapeni kot kot pa lidhje. Po Jona, kupton? do ta I zgjidhësh bini këtë nga muhabet? Kina. A do ta zgjidhësh këtë muhabet? Sa e ke të Jo. mbaruar? Po pra po ju nuk arsyetoni, Po ju gjot flisni budalli që ju s'dini çfarë thoni. Ai do të mbyllur këtë muhabet. Për tre A po vjen në zemra tu se keni gjë, keni xham bosh tu, hajde qiu tu bëj Çfarë edhe piu, Jo, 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 jo të xhamat të Hajde mos na rruj kajnë, po leni llavën por Do flasim për budalliqe plak. Unë nuk kam asgjë, okay? E vetmja gjë që kam është që vuj nga kjo nga ky problem edhe kaq. Ju e kapeni me burrin tim. Po Jona, do me zgjidh këtë muhabet më thënë. Me mu, me farin çankari kotin, ne jemi për audiencë. Mere, Po bro, vetëm se jemi të mbyll këto punë me ti. Qa janë punë me lek. po më lidh pra me ato drejtë se si njoh, pra ne. Po mirë, okay, ja të lidha. Po se kur thot ai për shemb çon ai. Nuk ja jep për vdek. Nuk ja jep për Po vdekja ja më qoj sepse ai ai është profesional, okay, nuk është muhabet i lirë si ne që bëjmë shaka e jena shoh. Ai është profesional, pro, din me i bë këto gjona se është marrë gjithë kohës me GoFundMe. Karin e si Ai. fotot vetë rrufsha karin e Abu. E mor Abu të rrufsha karin. Qa mbythën? Kot Po e kot. ka lare si kjo që nga motor që me femër më burr. Thirreni pak Abu se me rob shtëpia Abut nimon. Po gjo, o, o jon, po të themi gjë. Pasha Allahu për kokë familjes, Semi është një nga njerëzit më të zgjuar që njeh. Leja ç'a bën kështu. Po nuk e njoh Semin pra, nuk e njoh. Ai do vi. E po erdhi ai ta lexon direkt jetu e rrejtje kështu, mos e muno me rrejtat e. Po, super, okay, në rregull, më lidh me Semin pra, se mbase pak me atë merrem vesh. Edhe Po nuk e nimon në vdek familja, po nimoj sa. Dash, të diskutoj me atë unë, se s'merrem vesh me ju, se ju jeni kalamaj kamenja, ju jeni Ato nxjerr birën e bythës tu. Po e nuk nimon ke kjo rëpqime re. Është më tërqime kjo, re, kjo pill moll, kjo të mi morë të lek muqime të rëpqimin e. Do mi blene Jo, më ignoranti, di çfarë flet njerëz, s'keni vesh, çfarë thua? Kjo duket mënyrë se si është preta, kupton kjo nuk ka menjë mushëru, kjo ka Po menjë. shiko ti po më zhan familjarët, ja ç'mund kem ti me familjarët e mi, me Ai e diçka ka që kam pill unë. moll, sa të më dhim koka për te, oj më Po jo, tërqime. a ke pane, gjoj sekond, a ke pane një se ti ke pa GoFundMe të tjera, a ke pane një që kapi GoFundMe të vitë bëj kështu si ty. Ato të shkretët vesh. O zemra unë e kam hap fare, unë po e diskutoja. Ky ja bënte jo po burri, jo po partneri. Qa lidhje ka partneri? A, a, a të përmena unë ty motrën, a mamin, a vllajin, a... O Jona, jetu e diskutu mes 8000 vetave, o bisha, 3000 Po pikërisht pra, po qa lidhje ka partneri me pra. këtë? S'ka se më ofendu mu Po ta burrin. them dhe herë, Arbër Hajdari, Elvis Po jo, shok. O shok, gjot fol. Arbër Hajdari, Elvis Naçi, Semi, tjetri, tjetri. Semi kur të vi do të pyesi për shembull, do ç'a halli ke më gocë shun, me kë jeton, ku jeton? Ç'a do ti unë po të them jam smu, na çave karin do më Po ndihmosh. pikërisht pra, po nuk është pyetje kjo? kjo. Thuj burrit tënd ti. Po Si do thot të ky? pyesi o vlla. Do ta qifsha burr, ja qifsha rob do ti burrit tat. Ja është muti. Ja qifsha familjen. Po fare, leja se gjynah për burr, amin. Unë ja qi modën burrit saj. Unë thash edhe një herë, unë nuk thash o ti kar, o ti ti gresë, Ah. kur bëj më besë serioz vdek familja mos na çaj karin, a? Unë thash e shkri familjen time, e sh... qa kam, a kupton pasuri, e shkri. Jo se shkri familjen time, atë gocë që e duan, na e pas, ku ma ka çu vitin kjo, të nxjerr gjak nga goja, edhe gjoksi komplet pika pika të kuqe, unë ja qi Po motrën. ku e din ti që s'është munduar ai, mo vlla? Ka Ku e din menduar ti se që s'ka s'ka më bërë ai menduar. për Pastaj, mua? ne të pyetëm ti thotë ç'pun keni ju? Atë Ç'pun më keni? tjerë, o, Po sepse po më thot ai s'bën asnjë gjë. Unë po them ai është Po mirë, munduar. ti ka në gjë të keqe të vit thush o vlla, ai ka bërë gjitha, ka bërë këtë, ka Po bërë. këtë pra po i them, po kujt ja Po ja, thu? ti s'thekte, ti the ç'pun ke ti me njerëz se s'janë këtu. Po sepse ky s'kupton, o Greca, a kupton? Po i vjen edhe unë s'kuptoj. Po i vjen inat edhe këtij dhe mu, kur ta di unë për shembull burri jot është tu pa Kosovën, unë me fari tu ça kari këtu aman i moni jonën. Po plak ku e di ti që është u pa Kosovë burri im. E po themi na e shpjego pra ç'a është situata, ç'a ka bë. Jo, Po s'ka pa sepse Kosovë, është, apo është diçka dy tjetër, bira. është e gjatë, ne thjesht e Ika se dia, diskutojmë ik për di GoFundMe dhe Ja, kaq. se ball more Diskutime famë. kisha. Ik di që se na çave kari. Ik e Ignorant. Po i E, se flas me këtë, se më lidh ky me as- Samin, s'merrem vesh me ty. As si lek s'ke për të marrë pill modra, as si lek, Po, rri si flasim, pill modra, po, qofse si lek, don çojnë ai, tjerët. qofse don ai dalet garbisi se po ja qi robt atit. Mos më del mu këtu si pill modra, më na Ka marrë e pirë, do dali garbisi. Se çfarë është burri im, rrugaç? Rëpqime, burri kaj, ta qi burri blu, ti bëj llap blu burri. Po leje që do jetë sa vjeç është ai jon? Mos ma shaj burri të terdha aty. Vjeç është Jona. E ga rëpqime. E ga ignorant. Jona, sa vjeç është më? Ua, shife. E ka mirë ky Po se ç'të s'ka duhet qi. ty sa vjeç është burri im, plak. A na bëj publik edhe burrin, pra të kënaqeni ju të dy. Sot i madh. Ore fire, ti si mobili ke mirë ti që i thurë pëqime kësaj. Unë mundohem ti fol tamam kjo. O, Jo, jo, pill ik se s'po modra, merrem vdek vesh me ju, ik se familja, dua vlla, si kjo nga plak, qi dini nga robt, live nga e femën të rëpqime. të fol pa lidhje. Jo, budallaj që ose bëjmë strategji. Nuk nuk kuptohem, mo shok, nuk kuptohem me ju plak. Nuk nuk kuptohem. Ik. Po Vazhdo. jo, a do ta bëjmë kështu siç ka bërë Fari me Suatën, t'japim na 200 euro, zhvishëm, nxjerr pillin edhe bëjnë na 4 Iko Greta që ju mbyll si vazhdo programin, edhe ti tjetri. seriozisht, Ik, se po, nuk nuk po ju duroj dot plak, po flisni kot në kot. Ikë na plasikaj, Ik, pirdhu hec. Jo, Fari, le mos do na bjerë audiencë, o Fari, le. Le do na bjerë audiencë, o Fari, aman. Plasikari. A pa ka si punë. Kjo është pill modra femër, vdek familja. Çfarë më tha mu o Gres? Më tha mu para i javë, i thash unë, hajde, thash, ta pres biletën, ta pres edhe vajtje dhe ardhje, se mos kujto se du me të maj këtu me të lënë këtu. Rri 2-3 ditë, 4 ditë, bëjmë show, thash, e bëjmë tha normal tha vi, tha bëjmë show, tha. A kupton ma trash pe tha dhe hallin tim, normal tha se 200 e bash. Tani na del më thot mu kam burr pidhja motrës. Po është pill robshe o plak. Po kjo, ore, me rëp shtëpi ke çka ke ti vdek familja nga jo me ti la këmbë dhe me të pi ujt. Një jo bën këtu të pill motrë femnare. Që do këtë pill motrë të gjuna për të. Kam hall. O, o, do shta po të po po të desh po desh më dhon mirë. Po desh mos më dhon, ishin qiva rëp. A kupton? Masha Allah, kur ka thënë fillim kështu kështu kështu, nëse të gënjeja durt para s'është Kurani, para Kuranit, nëse jam të drejtë. Më tha kështu kështu kam smunje, kena shku në farmaci, ka blej ilaçet, ja pagova kështu. Thot mund darë, ka do vish, dalim, hajde, thashë mora, do të shosh kazino. Thashë çfarë do bësh kazino? Ke lek, kam tha 50.000 lek, ku i gjetë mi dha mami. Shkoj atje la 50-shën, unë të nejtë kështu si klef, s'di jo me los, maroj, donte nesër prapë ik me i kazino. Maroj la lek, shkoj ushqime atë që rrinte këmbë aty atë roja i xhaja, varikari, në qiu ik, erdhi futi prapë 50.000 lek. Edhe i thirra kur maroj, Ora, vdek familja, për kokë familjes, me atë femën që, o vlla më ka çu vitet të nxjerr gjak nga goja, o vlla. Sa shi që halli kam, kanë çu vitet të nxjerr gjak nga goja. Më ka çu vit një foto, e kishte gjoksin pika pika, o shokut kuqe, su ki kishë ra në një smunje rëndë, o plak. Unë ma pa femën që e du, me rob shtëpi, po ai nuk e don atë më vlla, ai shfry bolet vajin rajin, ma e desh Nuk e ka hiç ajo, po gënjen kot pjellë ropshe apo Ose supozojmë, me bë ma, me pas i femën që e du, unë ja e qi motrën o plak atë televizor, ja shes familjes time. Në qoftë se s'vidhi, do qoftë se s'garbis. A kupton, e shes shtëpinë e vej shitje, edhe atë që e du, du ta shoh mirë vlla ose shkoj, garbis ose vidhi, e di që i bëj ato 17 euro, vidh 200 gram flori për shembull, supozojmë. O, Elvan! Angjona kaj, i shes ato flori, e di që do bëj vit burg, pa amon, e di që e kam lënë si princesha të jashtë, nuk vu mo, nuk është Po, po pse er barikaris, dia të kapën ty pa i vjedh flori, të rridhe ajo pastaj Po prapë. mirë, ma atë që të bëjnë tash, dash ma di, dash mos ma di, unë për atë pa bëj. Pa je po tri si pidh rrapsh, a kupton? Ajo gocë të vdek, ajo që e du unë, a kupton unë të ne si si pidh motra, a kupton, gjasma. Ajo të Qa shkruan burri shumë. ka je, burri ashtu e ti e shorpshim ashtu. Po thire, i dërgon follow ose ai të shkruan direkt. Ma i Po, kam ta, dërguar. a, a shmo i vini Ti poshtë duan game. Ta fusim këtë gjamat atje. Kam kam një vend, po vi. Po kar, Po. jo e sekond. Po kush burr është ai që e lë femrën të rri live me mua dhe me ty? Kush është ai burr? Po ti pse lyp, ko di ti si qa bëj unë, o Kar, pidh motra. me ty, kush është ai burr që e lë femrën të rri me i qa halli me mua dhe me ty? Kapa me sekondë. Ai të zot azem. Po, Po vlla, Ka, unë pse lypi, unë edhe lypi, ku di një se ashtu mund të bëj edhe një punë tjetër, unë, qofse vje puna. Po jam të të fol tamam o plak. Unë po them, ai burr tash tu e pa jonën këtu me ne të qi rob qi motrën. Burri o plak, nuk e nxjerr hiç tu i qi rob vdes bashkë me atë. Po s'ka marr fare, po bo skema, ajo është, ose ka ndaj dashnori, thot kam burr, ka t'i bëj qefi të ndaj. ajo. Masha Allah, ka ndaj dashnor që pi mall, ai vari kari thot unë hy me farin dhe ne këte i Po ke s'ka, qiu. o, burr. Ai do të bëj ndaj lek, ti marri kësaj ndaj pesë, Ore, ndaj dhjetë. vdek familja, o gresa, të më koka, më vdek familja, ma ka dhënë këto të më plas. A kupton, o plak, o që është kjo pill motrë femën, mër vlla. Vdek familja tu, Alicia tu më bë këtu vlla sikur, e të ma gry kokën, a kupton, të, të, të ma Edhe, nxjerr edhe, këtë tru. edhe, edhe mu, edhe mu. I shega më të qimër, më stresoj, më thash, merë gjënas, unë kam i njëjtë familjes me smunjen e asaj, po kjo që nga pill motra, o vlla. O, po deshët me me dhanë mu, po s'deshët, i kësi qiva rob dere, o, pill motra. A kupton, që është kjo kështu? Vari Po, kariste, unë nëse me pas hall, o vlla, unë uli kokën, a kupton, vdek familja, tha mo vlla s'vill, do s'garbis, më duhen kaq lek kam këtë hall. Uli kokën, më dalin syt lot, që ose kam hall me vërtet. A o kupton, edhe njerëz e kuptojnë se kam hall, o vlla. Lene që kam qenë i fari karit, a kupton, i karegjozi. Ul kokën, kërkoj, a kupton, ndim njerëz, në Nuk që është ajo është, e po tash, e po Po plak, nuk lejnë. Ore, më i keqi t'jesh me rob shtëpie shqiptar janë zemër luana, janë zemër gjerë. Më i keqi vdek t'jesh familja, me Alicia, qenë hall, me qenë hall kur vjen puna që shohin keq lexoj komentet si i Po, keq. Gjesa, çfarë menova? Unë thash të marrë parupin, të marrë ty, të marrë një 2 3 2 tjerë se janë serioz, e ja kishin bë lekët. A kupton, kishte zërë gjona se ja kishin po, se kishin bë 17, pak një 10 që kishin marrë dak- diagnozat. Po kjo që ka motrësime, kjo s'di as me fol me njerëz, valla, kam 5 gjuhë, thotë, di 5 gjuhë, thotë. Çe gjuhë është ti me qifsha motrën pjell, me atë lloj të folme. Femën pjell motrë, ishte me 20 vetën, vdek familja më live. E futa unë rob qime. E, këtu po si pjellë sa me. Fare Rob më shkorri. fare. O çuna, për tre, për ta do ndaj lojë të fortë me dënime ti, po lej këto muhabete, vari karin.